Kosova dhe zyrtarisht hyri në gjendje emergjente me energji elektrike. Me vendim të qeverisë parashihet që reduktimet të vazhdojnë deri në 60 ditë. Fjalën përfundimtare për gjendjen emergjente për energjinë do ta ketë Kuvendi i Kosovës. Si pas njoftimit në faqen e qeverisë në mbledhjen e 51 janë shpallur masat emergjente për kufizim të furnizimit me energji. Masat emergjente do të vlenë për maksimalisht 60 ditë. Masat emergjente përfshin vendosjen e kufizimit në furnizim me energji për konsumatorët dhe vendosjen e obligimeve të veçanta për ndërmarrjet e energjisë. Vendimi parashet themelimin e një komiteti teknik emergjent me qëllim të identifikimit dhe paraqitjes së rekomandimeve te Ministria e Ekonomisë. Ky komitet ka për detyrë të rekomandojë zbatimin e masave për t'i trajtuar efektet negative të krijuara nga kriza ekonomike. Pas rekomandimeve, Ministria duhet të publikojë masat kufizuese obligative. Në arsyetim të qeverisë për këtë vendim, thuhet se sistemi elektronik energjetik i Kosovës aktualisht është duke u përballur me vështirësi të theksuara, si reflektim i rritjes së theksuar të konsumit të energjisë elektrike në vend, pamjaftueshmërisë së gjenerimit të brendshëm për të ambuluar konsumin dhe krizës globale energjetike, që ka rezultuar me rritjen enorme të çmimit të energjisë elektrike në bursat ndërkombëtare. Si pasoj e konsumit të shtuar për ngrohje, qeveria ka thënë se mund të paraqiten disa pasoja, si amortizimi i aseteve, mos balans në sistemin interkonektiv, vërejtjen nga ENSOE. Me këto masa, obligohet Korporata Energjetike e Kosovës të disburzoj subvencionet e qeverisë për qëllim të importit të rrymës. Aprovimi i vendimit mundëson zbatimin e masave më njëherë, por vendimi duhet të shqyrtohet për miratim edhe nga Kuvendi. Kuvendi për 7 ditë nga pranimi i vendimit të qeverisë ka të drejtë ta refuzojë miratimin e tij duke ndërprer masat e aprovuara dhe të ndaloj gjendjen e emergjencës. Vendimi parashë masa për 60 ditë, por Kuvendi mund ta vazhdojë edhe për periudha tjera për nga 30 ditë. E qytetarët po i mlefosin edhe ndërprerjet e energjisë elektrike pa ndonjë orar. Reduktimet po çrregullojnë edhe rrjedhat e punës së bizneseve, po detyrohen të aktivizojnë gjeneratorët duke shkaktuar shpenzime dukshëm më të mëdha. Qytetarët që po përballen me reduktim të energjisë elektrike ankohen se po kanë vështirësi, sidomos në ndërtesa shumë kaqe, për shkak të mos funksionimit të ashensorëve. Pohojnë se do ta kishin më lehtë edhe sikur të kishte orar të përcaktuar të reduktimeve. Kjo është katastrofë. Sidomos kur punohet jashtë atyre premtimeve, kecësi dhe të kostit, edhe qeverisë dhe së Kosovës, domethënë që thonë 2 orë ka domethënë me planifikim reduktimi. Por pastaj zgjatët për shkak të një prishjes të diçka që ata kanë që zvinë në rregull. Ka pas raste që kam mbetur me urë na shtan për dhëjs. Ose sigurimi ka ardhur dhe më kanë ndihmuar karrocën e ka marr sigurimi, unë e ku marr veç fëmin për dorë. Edhe hiç më lart se par prom, kur u ndal veç filloi me çajt. Prej frikës. Ka raste kur kanë mbetë edhe në lift, është një problem shumë shqetësues edhe për ata që ju ndodh. Mandej është problemi te fëmit, se për shembull ngrohet, disa ngrohemi me rrymë, mandej që kur po ka mungesë rrymës, edhe normal që është një ftofje më e madhe. Reduktimet e energjisë elektrike po godasin bizneset. Shaqir Palushi tregon se si pasoj në kompaninë e tij po shkaktohen probleme teknike. Energjia elektrike ndërprehet vazhdimisht dhe kjo ka shkaktuar tek kompania jonë vazhdimisht probleme, qoftë duke shkaktu avari të ndryshme në teknologji, apo dëmtim të procesit të prodhimit dhe të lëndës parë, por edhe kosto më të lartë për shkak se momentin e ndërprerjes e energjisë elektrike aktivizohen gjeneratorët të cilët, kostët të cilëve është përfyse 10 fish më lartë se energjisë elektrike. Gjatë ditës në Kecë nuk pranuan të flasin. Radio Televizioni 21 ka provuar sot gjatë ditës të kontaktoj me zyrtarët e Kecit lidhur me problemin e energjisë me cilën po ballafaqohen qytetarët e Kosovës, por të njëjtit nuk qenë të gatshëm t'i përgjigjen kërkesës son. Disa ditë më parë, Keci kishte bërë thirrje qytetarëve për kursim maksimal të energjisë elektrike.
Reduktimet e energjisë elektrike ushtruan edhe në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës, PDK-ja gjatë ditës kërkoi nga qeveria që të shpallë gjendje emergjente energjetike. Ndjekim thekset të deputetit Ferhat Shala. Përgjegjësi kryesor është qeveria e Kosovës me gjithë sektorët dhe dikasteret që mbulojnë këtë sektor të energjisë. Po ai ka kryer detyrat dhe obligimet qeveria karshi kësaj krize. E themi me përgjegjësi plot, jo. I themi kryeministit që duhet urgjentisht të lirojnë nga detyra një pjesë të kabinetit të tij që mbulojnë sektorin e energjisë. Të shpallë gjendja emergjente të jashtëzakonshme mbështetur në legjislacionin fuqi. Të jetë transparent para opinionit dhe qytetarëve për transaksionet qeveritare që po ndërmerr. Këtë seancë të Kuvendit të Kosovës vetëm u prek kriza energjetike, debati për këtë gjendje i thirrur nga AAK-ja u shty për të martën. Shefi grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri tha se u pajtuan që kjo pikë të jetë para më 28 dhjetor. E dëgjojmë fjalën e tij. Ne si grup parlamentar e kemi thirrur debatin për krizën energjetike. Menduam që ta vendosim këtë me njëherë mas marveshjeve ndërkombëtare, mirë po pasi që u dakorduam paraprakisht që kjo të jetë pike a parë në vazhdimin e seancës të martës me datën 28, vendosim që ta mbajmë debatin me 28. Faleminderit, pra të rihiqim nga emocioni. Pak knaci për gjendje në rënd energjetike shprehu edhe Partia Socialdemokrate, organizoi një aksion para qeverisë së Kosovës. Për shkak të krizës energjetike në vend dhe reduktimeve me energji elektrike, PSD-ja përmes një aksioni në oborrin e qeverisë ka zëvendësuar flamurin e Kosovës me batanie. Zëdhënësja e PSD-s Natyra Kuqi tha se batanijet janë vendosur në shenjë të dorëzimit të qeverisë ndaj krizës energjetike. Sikur se flamuri i bardhë, i cili është simboli i dorëzimit, çevja që kemi vendosur, çevet që kemi vendosur sot këtu, janë simbol i dorëzimit të qeverisë kurti përballë problemit me energjinë elektrike. Në kohën ku përballemi me problemin dhe krizën më të madhe të energjisë elektrike në vend, kemi një kryeministër i cili na udhëzon që mënyra për të mbrojtur nga të ftoftit është çevja. Në anën tjetër, kemi ministrën e ekonomisë Artan Rizvanolli, e cila fajin e hedh tek njerëzit, të cilët po e përdorin rrymën për komoditet. Në anën tjetër, kemi shefen e grupit parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosje, Mimoza Kusoj Lila, e cila hodhi edhe një zgjidhje tjetër për këtë problem, e që është zgjidhja e vetme na qenë ka reduktimi rrymës energjisë elektrike për të zgjedhur këtë problem. Si pas Kuqit, përderisa qeveria është vënë në shërbim të kecësit, qytetarët dhe bizneset kanë mbetur keq nga ndërprerjet e paparalajmruara të energjisë. Nëse mund të përmbledhet një vit i kësaj qeverie, unë do ta përmbledhja në tri etapa. Një kohë e krizës me menaxhim të pandemisë, një keq menaxhim të pandemisë, një rritje enorme të çmimeve, pra të inflacionit, dhe pjesa e tretë e cila po përmbyll këtë vit, është teftotit dhe mungesa energjisë elektrike. Sigurisht që qiriri dhe qebja do t'jenë simboli këti dimit teftot, do t'jenë simboli një ekonomie të shkatruar dhe simboli një qeverie dështume. Ditë me parë, PSD-ja ka mbajtur aksion edhe para kecit. Në këtë kohë reduktime është energjisë elektrike, vjen një lajmi mirë nga tregjet e huaja. Filloi rënja çmimit të energjisë në bursë, në bursën hungareze të energjisë elektrike nga 420 euro, sa ka qenë megavati tashmë ka rënë në 208 euro, derisa nesër do të mund të blihet edhe më lirë 186 euro. Duket se reduktimet e shpeshta të energjisë elektrike nuk është se ndikojnë në valin e ardhjes së mërgjimtarëve në Kosovë, po vijnë masivisht në atë dhe, por ankohen për pritje të gjata në pikën kufitare në Merdar. Numëri madh i bashkëadhëtarëve po vinë në Kosovë për festat e fund vitit. Si pas bashkëadhëtarëve, pritjet kanë qenë të gjata, kryesisht këto në pikën kufitare në Merdar, ku pritjet kanë shkuar deri në 3 orë. Mërgjimtarët thonë se tashme pritja ju është bërë e zakonshme. Këtu në kufit me Serbin 3 orë kemi prit, që të kalu mirë, elhamdulillah mirë. Jemi mësue, ishala veç bo pak ma mirë se jemi mësue të prit gjithë. Sa dhe dhe mirë, bërë skritëm kune tjera herë. Qa me thonë, si gjithë, si gjithë. Ma shumë për me bërshesojnë ka herë që për
Po kësyr me hi paran, ta ne për blokojmë. Kena prit 4 ore gjys. Kena prit e qëtasht. Saja, o ka vërë kështu kjo vërëtimin? Për balimi, lodhimi, tesh. Edhe për në Kroacija nena, kulon, aksident e rrugës. Në më thonë, gjithë mund të i prit. Po kur po vim qërshën e për kufina, për në duhet me prit me 4-5 orë, shërbimet jo qashtë mira, jo qashtë pjeta, thëmija nuk po mujë qëndrojnë, se na të rritit apet për kalujem një gjyrë, po thëmija që jenë të vëcër, gratë me thëmije, me ase problem, ku nuk kona të trenon, ku monol, mu qëpi thëmija, s'kur gjë po duhet në kjere, shumë katastrofë. Pritjet e gjata ka pasur edhe në pikat kufitare Hungari-Serbi dhe Kroaci-Serbi. Pritjet ka pe Hungari në Serbi. Në Kroaci me Serbi ka pas, po jo a shumë, në kemë prit një 14 minuta një orë, edhe jo ma shumë. Këtu në Kosovë? Këtu në Kosovë ka pritje dhe në 4 orë. Dhe në 4 orë ka pritje në Kolona shumë e gatë. Mirë po, mirë, kushtë për në ngutë si herë për herë, dhorë zoti kështë të kalujmë gjë herë. Ka edhe nga ata që kanë pasur fatin të mos presin gjatë. Prej Gjermonis. A këni pas probleme gjatë rrugës dhe rinë jo, Kosovë? Jo, shumë mirë këna ardhë. Këtu a këni prit gjatë? Jo, shumë mirë, s'na kara me prit shumë. Dhe një gotin ju është. Fëmijët mezi presin ardhjen në Kosovë për të vizituar familjarët e tyre. A je gëzu që po vjenë në Kosovë? Po, shumë. Sa kime qëndru në Kosovë? Ty jo. Te kush kime shku mas pari me pa për kënd ka mormale? Te bo, te gjishe. Prej cilit vend keni orë? Në Gjermanis. Ko ndoni me vizitu të parën kërë shkani në Kosovë? Vojt. Mërgjimtarët kryesisht vinin nga Gjermania, Zvicra dhe Austria, por edhe Italia dhe Slovenia dhe shtetet të tjera. Opozita nuk i votoi 4 marrëveshje ndërkombëtare në seancën e Kuvendit të Kosovës, por në këtë seancë ushtruan dhe debatuan edhe qeverisja, pandemia, vaksinimi dhe ndonjë çështje tjetër. Në pjesën e deklarimeve jashtë rendit të ditës, deputeti nga radhët e AK-s Ramush Haradinaj e cilsoj qeverinë e drejtuar nga kryeministri Kurti si më të keqën në historinë e Kosovës. Qeveria e parë që kam rri me kryu mosbesim, pra mosbesim, skajshem, me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një qeveri e cila nuk ka ditë, pra nuk ka ditë të uheqë në çështjet sigurisë. Një qeveri që progresin pas dy dekadave në verit Kosovës, kam rri me SBE skajshëm. Po ashtu një qeveri e cila ka qenë vetë shkatruse saj përket energjisë në Kosovë. Qeveri e cila ka pengu me çdo mjetë e çdo mënyrë, pra subjekt politik investimet në energji. Ndërsa deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu tha se spitalet janë mbushur me pacientë. Numri i këtyre rasteve tani të gripit sezonal e kalon 20.000 raste. Simptomat e gripit sezonal dhe të variantet të ri omikron janë me simptomatologi të njëjtë, pra lodhje, dhimbje koke, dhimbje trupi, gërvishje fyti. Dhe dilemat e shumë qytetarëve sot që përballen me këto simptoma është se a janë me grip sezonal apo të infektuar me variantin omikron. Dhe rreziku i përhapjes së këtij varianti dhe shpejtësia e përhapjes së tij është e madhe. Por nënkryetarja e Kuvendit të Kosovës nga radhët e televizjes Vetëvendosje Saranda Bogujevci tha se nën qeverisjen e Albin Kurtit është arritur shkalla më e lartë e vaksinimit kundër COVID-19 në rajon. Gjatë këtij viti që po lëm pas, ishim ne që siguruam dozat e para të vaksinës Pfizer. Dhe sot kemi shkallën më të lartë të vaksinimit të popullatës në rajon. Me këtë rast, dua ta falenderoj ish ministrin e shëndetësisë, zotrin Arben Vitia, për angazhimin dhe punën e tina që e ka bën në këtë drejtim. Me propozim të majorancës, deputetët e Kuvendit të Kosovës përfshin edhe 12 projekt ligje për lexim të dytë në agjendën e seancës së sotme plenare. Por opozita e kundërshtoi këtë mocion procedural. Pas kësaj, partitë opozitare deklaruan se nuk do të votojnë marrëveshjet ndërkombëtare që janë në rend të ditës në seancën e sotme. Duke mos i marrë parasysh për asnjë moment kërkesat tona si parti opozitare,
Atëherë, normalisht që edhe neve s'na mbetet gjë tjetër, vetëm që t'ju themi bashkë me partnerët e juaj qeveritarë, me komunitetet ju shumic, ashtu si që bëtë 2/3 për me t'i kalu me ishti në randite dhe disa pika tjera, besoj që mund t'i bëni pika. Në princip nuk jemi kundër marrëveshje, por me qenë se shumica qeverisë nuk të regon vullnet bashkëpunimi dhe mirë kuptimi me opozitën, mënyra se si u sollët sot dhe si imponuat agjende në kuvendit jashtë asoj që jemi marrëveshën kryesi, ne si grup parlamentar deklarojmë se për asnjëherë nga marrëveshjet ndërkombëtare sot nuk do të votojmë. Në shenj proteste, në shenj mos pajtimi me këtë çështje, të mos i votojmë sot këto marrëveshje. Kritikave të opozitës ju përgjigj shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila. Si grup parlamentar i pozitës, jemi të gatshëm të ju qëndrojmë gjitha kërkesave racionale të cilat kanë të bëjnë në përmirësimin e demokracisë, në përmirësimin e punës së kuvendit e natyrisht për ne bashkë që të krijojmë një koherencë e cila kuvendin si institucion e qetë më mirë para qytetarëve të Republikës sa të obligime kemi. Shefja e grupit parlamentar Lëvizjes Vetëvendosje Leçi pa kurfar niveli profesional e kolegial del e rang të në foltore, po munohet me e përmbush një agjendë saj që në fakt nuk din me bo, nuk din me ndërtu konsenzus Mimoza Kusari. Dhe tash lype pos konsenzus prej neve. S'po du me sjell një standard 3 të keq të komunikimit me shefave të grupe parlamentare. Nëse ga post pa vërteta, në ato që thash u desht me i demantu, e jo me fol kot. Në rendite ishin 4 marveshje ndërkomtare për të cilat nevojiten 2/3 e votave të deputetove. Në Kosovë, brenda 24 orëve, nuk u shënua asnjë vdekur nga koronavirusi. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se nga 1984 të testuar, dolën 13 të infektuar. U shëruan edhe 3 pacientë, tani janë 331 raste aktive me koronavirus. Në 24 orët e fundit janë dhënë disa mijë dozat të vaksinës, në 24 orët e fundit janë dhënë 530 dozat të vaksinës kundër COVID-19 me 2 doza, janë bi 700, deri më tani 779.000 të vaksinuar. Mblodh Komisioni Parlamentar i Shëndetësisë, paralajmërimi sindikatës së shëndetësisë për grevë për shkak të ligjit të pagave, hapi debat në këtë mbledhje. Duke kërkuar rritjet e pagave për punëtorët shëndetësor pas mos procedimit të ligjit të pagave, kryetari Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë Blerim Sylla tha se frustrimi dhe paknaësia në mes punëtorëve shëndetësor është rritur edhe pas refuzimeve të qeverisë për të diskutuar me ta. Kërkesat kanë qenë dy. Ligji i pagave, një, që të parashihet në buxhetin për vitin 2022, që pastaj mos pavarësisht që është do të vjenin gjonat, mos shkojmë ato se jo dhe tash na pja provojmë, po s'ka pare, sepse kemi provoja të tila, dhe kemi kërku deri atjerë rritjen e pagave për punëtorit shëndetësorë. Rritjen e pagave e kërku 50%, dhe mund të du me argumentu pëse 50%. Rritjet pagave për punëtorit shëndetësorë nuk ka pas për vitit 2014, përveç një vitit 2017, që më kujtohet mirë, dikun ku ka qenë 4.5, pandemija s'ka përfunduente. Dhe kemi po atë arsyshme, që dhe në bazë të ligjit mbi pandemin, e keni një arsy, në fakt qeveria ka një arsy, se jo parlamentarët, që ta bojnë këtë rritje deri në ku djen ai ligj. Mirë po, për fat të kesh, nuk kemi marë asë një përgjigje e cila kishte të pakten me bindë për të mirë apo për të kesh punëtorin shëndetësor. Kryetarja e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë nga radhët e vetëvendosjes Fatmire Kolçaku kritikoi sindikalistët për grevat dhe protestat e tyre në kohë pandemie. Qeverisë që është ende në fuqi, i cili thotë se ende jemi në kohën e epidemisë, në vend apo pandemisë në nivel global, dhe besoj që në kohën e epidemisë nuk është mirë muftu greva, adin kështu përgjithshme për shkak se vërtet është edhe në fuqi ai vendim. Ligjin, nëse në thejmë, ju mundi me në dënu për ligjë.
Kjo është çështë e parë. Po unë kam frikë se ligjin e keni thyrë ju më sporit. Sepse keni ndalë mjetet për qeshorë edhe maj, se këthu se s'ka pas vendimi, këto a dini. Ndërsa deputeti nga radhët e vetëvendosjes Haxhi Avdyli e pyeti kryesindikalistin e shëndetësisë Syla nëse ka diçka personale me kryeministrin Albin Kurti pas paralajmërimeve për greva e protesta. Kur ka ardhur qeveria e Kurti, keni pas një nervoz pak më të madh, domethënë a keni ndonjë problem personal me qeverinë Kurti ose me kryeministrin Kurti apo çka? Çfarë është problemi sepse e kompani nervoz shumë më të madhe në të kaluar. Kemi pas 2 apo 3 takime me zotin Kurti, shumë miqësore, sepse ata kanë qenë opozitë. Prandaj kush jo personale nuk ka të bëjë këtu me zotin Kurti, sepse greva i kumbo atyve protesta këtyve. Para antarëve të Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, sindikalisti Blerim Sylla foli edhe për vendimin e qeverisë për të futur mjekët në kategorinë për deklarimin e pasurisë. Tha se mjekët janë ndjerë të ofenduar me këtë vendim. Kërkoi që të bëhet një ligj i pagave vetëm për profesionistët shëndetësorë. Ndërsa drejtori policisë së Kosovës raportoi para Komisionit Parlamentar të Sigurisë, u pyet edhe për vrasjet e pandriçuara. Madje u tha se shqetësimi më i madh është se qytetarët e dinë çka ka ndodhur e policia jo. Gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar të Sigurisë dhe Mbrojtjes, drejtori i policisë së Kosovës Samedin Mehmeti pohoi se për 3 të vrarët më 26 shëntur në Gojan, hetimet ende nuk janë në fazën përfundimtare. Sa i përket rastit fundit që ju e përmendët në Gojan, ne kemi bërë angazhimet e tona, aktualisht jemi duke punuar, ju e dini që kemi edhe kemë pasë edhe arrestime, hetimet janë ende, nuk janë fazën përfundimtare, hetimet ende janë një fazë caktume, dhe mund s'muj me thonë fazën fillestare, po kam po disa progrese, jem duke i pritë disa ekspertizat cilat i kemë që jashtë vende, jem rezultatet të i pritë, janë duke u pritë edhe disa rezultate tjera cilat ndërlidhen me qështjet ndryshme teknike. Aktualisht mendoj që kem krye një pjesë të punës rreth këtij rasti, mirë po mbetet ende kjo shumë e punuar. Ndërsa kryetari i Komisionit Parlamentar Beg Berisha kërkoi nga drejtori Mehmeti të dinë se pse policia nuk po arrin të zbuloj disa vrasje, derisa sipas tij njerëzit e thjeshtë dinë se çka ka ndodhur në ato raste. Keni përmojt madhe se 20 vjetë ju shkoni në punë fejtet dhe në 4 ose vi 4 dhe 12 edhe 20 vjetë asni vrasje nuk mundet më konë qash profesionale sa jeni ju të tirën edhe të kvalifikum edhe bendet jashtme për një zbëllu këtë gjona. Pse nuk zbëllohen këto vrasje? Edhe tjetra edhe marshët shqecimi maj madhësht a plët që kej qytetarët i dini që ka ndodhë vish ju si dini. Përket vrasjeve, kryetar, ne jemi angazhuet gjitha vrasjet cilat ka ndodhë në këtë periudhë kohore, mësa jam informacion mund të arbeni ndo shta më korrigjue, është vetëm një vrasje që për cilin ne ende nuk prej 18 vrasjeve, apo sa ka ndodhë në këtë periudhë kohore, pa, i është vetëm një që nuk është zbuluar. Ndërsa sa i përket ndryshimit të ekipeve, ne aktualisht jemi duke e përtuar një sistem që jemi duke kërkuar përgjegjësi prej hetuesve jo vetëm për raste, jo vetëm për vrasje, po për gjitha rastet cilat hetuesit kanë dispozicion tyne, jemi duke kërkuar përgjegjësi për nivelin e zbulueshmërisë. Kujtojmë që më 11 dhjetor si të dyshuar për 3 të vrarët në Gojan janë arrestuar Halil Mehmetaj dhe dy djemt e tij Kreshnik dhe Malsor Mehmetaj. Në kuadër të festës së Krishtlindjes në katedralen Shënon Tereza në Prishtinë sonte në orën 24 mbahet mesha solemne e Krishtlindjes, cilën do ta udhëheqë i peshkvit Dot Gjergji me meshtar të diocezës. I peshkvit Dot Gjergji dha mesazhin për Krishtlindje, thekson se ne që jemi mësuar të shpresojmë, jemi të bindur që foshnja hyjnore i mbush me shpresë gjitha hapësirat boshe që brenda nesh i lë bota. Na mëson të shpresojmë në amshim, të durojmë pa kufit, të duam pa interes, deri edhe armikun.
të dëshirojmë të meritueshmen, të mundshmen, të dobishmen, të japim të dhimshmen, të sakrifikojmë të posedueshmen, ta marrim barën e vuajtjes e të bartim peshën e kryqit, thuat në mesazhin e peshqvit Gjergji. I lutem foshnjës Betlehemit që t'i mbush zemrat e të gjithë njerëzve me dashuri, që të mund të duam njëri tjetrin, të ndrit mendjet tona që të mund të jemi në shërbim të atyre që ka nevojë dhe të punojmë për të mirën e të gjithëve që jetojnë në Kosovë, t'i ngushëlloj të pikëlluarit, të zbus dhëmbjen e të smurve dhe të dëgjoj vajin e çdo fëmije që për çfarë do arsye vuan, e sidomos nga pakujdesi ynë, thuat ndër të tjera në mesazhin e peshqvit Dod Gjergji për Krishtlindje. Është fundviti dhe në këtë kohë do mbahen bilancet punës e bëri këtë edhe Banka Qendrore e Kosovës. Guvernatori i saj Fehmim Mehmeti tha se Kosova do të shënojë rritje ekonomike rreth 9.9% deri në tetor para të dërguara nga Mërgata 956 milion euro. Banka Qendrore e Kosovës konsideron se viti 2021 ishte i suksesshëm për vendin, fal kontributit të bashkëdhëtarëve, politikave qeverisëse dhe rolit të saj. Gjithashtu rritje kemi edhe të remitencat, të cilat deri në me dhënat e fundit që kemi në dispozicion kanë arritur vlerën 956 milion euro, apo me një rritje vjetore prej 20%. Rritja kjo bëre që të rritin edhe kërkesat e mbrëmshme, dhe njëkohësisht të rritet importi, ku importi me dhënat e fundit që kemi në dispozicion shënoi vlerën 4.2 miliardë euro, dhe nëse krahasojmë pra kemi një rritje vjetore prej 42.5%. Në anën tjetër eksporti i mallrave arriti në 684.7 milion euro, apo me një rritje rreth 60%. Si pas guvernatorit Mehmeti, edhe investimet e huaja deri në shtator kanë arritur në 389 milion euro, bëri të ditur së është rritur edhe kreditimi. Përsa i përket investimeve të huaja direkte, vlera atyre në shtator vitit 2021 arritën në 389 milion euro, krahasu me 254 milion euro sa ishte një vit më herët. Kryesisht dominohet prej investimeve të huaja direkte në sektorin e patrimonisë, ku 265 milion euro janë vetëm në patrimoni, ndërkaq 87 milion euro janë në shërbime financiare. Guvernatori Mehmeti bëri të ditur se rritja ekonomike e këtij viti pritet të jetë 9.9%, krahas rritjes edhe të eksporteve. Banka Qendrore e Kosovës ka evidentuar edhe një shkallë të lartë të inflacionit krahas rritjes së çmimeve. Në prag të festave të fundvitit, ambasadori i ri i Kosovës në Shëbaj, Ilir Dugollis, bashkë me ambasadorin Isufaj dhe zëvendës ambasadorin Magjuni, vizituan Federatën Panshqiptare Vatra në New York, ku pritën nga kryetari Elmi Berisha me bashkëpunëtor. Me këtë rast, ambasadori Dugolli falenderoi Federatën Vatra për punën dhe kontributin 110 vjeçar në çështjen kombëtare dhe afirmimin e Kosovës. Ambasadori Dugolli vizitoi edhe qendrën e distribuimit të verarisë Stone Castle, kompanisë kosovare, e cila tashmë ka deportuar në tregun amerikan me shumë sukses. Këtu e përfundoi magazinën informative 21 Live News. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.